Mirë se vini në kanalin ton, mos arroni të bëni subscribe dhe të klikoni si përzilës për të marrë njoftimet më të reja. Faleminderit. Mjeku i epurdhër, vetëm duke konsumuar një portokalle në ditë do të trajtoni këto 7 probleme. Portokalli është agrumja më e preferuar e miliona njerëzve në botë. Një kombinim perfekt mes të ëmblës dhe aftësisë. Portokalli është plot shije dhe mbi të gjitha, plot vlera. Ekspertët thonë se portokalli duhet ngrënë çdo ditë sepse prej tij organizmi merr 7 përfitime të menjëhershëm. Sy të shëndetshëm dhe shikim të mprehtë. Portokalli përmban shumë vitamin C ose përafërsisht 116% të vlerës të rekomanduar ditore. Vitamina C është e dobishme për shëndetin e syve, ulë rrezikun e perdes të syve, përmirëson qarkullimin e gjakut dhe ngadalëson progresin e sëmundjeve të syve si pasojë moshës. Portokalli përmban shumë beta-karoten i cili në organizëm përkthehet në vitamin A e cila na ndihmon që të jemi sy shqiponjë edhe në errësirë. Mungesa e vitaminës A është shkaktari numër 1 i problemeve me sytë, më pak rrezik nga ishemia. Këto agrume përmbajnë flavonol të cilët ulin rrezikun e ishemisë. Për post faktorëve të tjerë, femrat të cilët konsumojnë shumë portokalle kanë 19% më pak gjasa që të preken nga ishemia. Për më tepër, vitamina C është parandaluese e hemoragjisë cerebrale. Portokalli dhe oreksi. Portokalli është një burim mjaft i mirë fibre. Një kokërr e vetme përmban 12% të dozës të rekomanduar ditore. Fibra rregullon lëvizjen e zorrëve, ul kolesterolin, mban në kontroll sheqernat në gjak, ul rrezikun e sëmundjeve të zemrës, diabetit dhe sëmundjeve kardiovaskulare. Fibra ngadalëson tretjen, ndaju do të ndiheni më të ngopur për shumë më gjatë. Portokalli kundër radikaleve të lira. Fibra dietike cila gjendet tek portokalli ul rrezikun e radikaleve të lira që dëmtojnë qelizat, ndërsa i gjithë fruti është i dobishëm kundër qelizave të dëmshme tumorale, të mushkërisë, stomakut, gojës, laringut dhe ezofagut. Lëkurë më e shëndetshme. Një portokall në ditë e bën lëkurën tuaj më të shëndetshme. Portokalli përmban vitamin C, e cila e ndihmon organizmin të sintetizoj kolagjenin, një protein e dobishme për një lëkurë tepër të shëndetshme. Portokallët përmbajnë edhe beta-karoten i cili transformohet në vitamin A e cila më pas ndihmon në rritjen e qelizave të lëkurës. Marrja e vitaminës C çdo ditë ka shumë përfitime në parandalimin e sëmundjeve kardiovaskulare, sepse ruan shëndetin e enëve të gjakut. Trup i shëndetshëm. Vitamina C tek portokallet është e rëndësishme për rritjen dhe rikuperimin e indeve. Vitamina C shëron plagët dhe ruan shëndetin e kockave. Ajo është e rëndësishme për prodhimin e kolagjenit që nevojitet në çdo qelizë të trupit. Studimet kanë treguar se konsumi të paktën 400 mg vitamin C në ditë përmirëson gjithashtu funksionet e muskujve dhe largon në dhimbjet. Duke qenë i ëmbël dhe plot lëng, portokalli është një nga frutat më popullor në botë. Portokalli është një burim energjie dhe i pasur me vitamina A, B, C, P, me kripra, minerale, fosfor, kalcium e të tjerë. Lëngu i portokallit i konsumuar me ose pa sheqer ose me gaz karbonik është freskues. Nga lëvozhga e portokallit del vaj eterik shumë i mirë,
i cili gjen përdorime të shumta në prodhimin e pijeve, aromave, ilaçeve të tjerë. Lëngu i portokallit ka veti diuretike dhe antiseptike që ndalon kalbëzimin ose pengon zhvillimin e mikroorganizmave dhe përdoret me sukses në luftimin e sëmundjeve të veshkave dhe në rastet kur janë formuar gurë në to. Në sëmundjet e mëlçisë dhe ato të zemrës dhe enëve të gjakut, ka shumë përparësi për sa i përket shëndetit dhe japse. Forcon imunitetin, duke përmbajtur një sasi të konsiderueshme, vitamina C forcon imunitetin dhe ju mbron nga infeksionet, përmirëson elasticitetin e lëkurës. Dihet që duke kaluar mosha njeriu, plaket edhe lëkura e tij po ashtu. Antioksiduesi dhe vitamina C e portokallit i japin lëkurës një pamje rinore dhe ngadalsojnë plakjen e saj. Ndihmon shisat e të parit. Veç peshkut edhe portokalli është një frut i shkëlqyer për përmirësimin e shikimit, sepse veç vitaminës C, ai përmban edhe kalium. Si edhe pro vitaminën A, që e ruajnë shikimin tuaj edhe në një moshë madhore. Parandalon gjithashtu sëmundjet e zemrës, shkaku kryesor i shumë sëmundjeve të njerëzit të cilët vuajnë nga bllokimi i arterive dhe si rrjedhoi marrja e ushqimeve jo të shëndetshme apo i konsumit të ushqimeve të shpejta, të gatshme si sanduiçe e të tjerë. Portokalli në përbërjen e tij përmban flavonoide të cilat ulin sasinë e kolesterolit të keq, duke penguar kështu bllokimin e arterieve. Ndihmon një kohësisht në zhvillimin e trurit. Portokallin përmban një përqindje të konsiderueshme të acidit folik, i cili ndihmon në zhvillimin e trurit dhe është një frut i shkëlqyer gjatë shtatzanisë. Ai pengon dëmtimet neurologjike tek embrioni dhe një kohësisht rekomandohet edhe në sasi të mirë gjatë shtatzanisë. Ai e mbron organizmin gjatë shfaqjes së tumoreve. Portokalli i ndihmon qeliza që të luftojnë sëmundjet tumorale. Portokalli ndihmon qelizat edhe në rastet për të penguar zhvillimin e tumoreve të mitrës, moshkrive dhe lëkurës. Pengon shfaqjen e nekrozës të tëmthit. Portokalli është njëkohësisht i pasur me fibra, të cilat e ndihmojnë tëmthin dhe zorrët të ruajnë gjendjen e tyre të shëndetshme. Është i shkëlqyer për diabetikët. Duke qenë i pasur me fibra bimore, të cilët kanë një indeks të lartë glicemik, e bën atë një ushqim të shkëlqyer për diabetikët. Po ashtu, duke pasur shije të ëmbël, e bën atë një ëmbëlsirë të shkëlqyer për këtë grup njerëzish. Portokalli pengon rënjen e flokëve. Përdorimi i rregullt i tij stimulon prodhimin e kolagjenit, i cili e mban të lidhur flokun me lëkurën. Po ashtu, i jep shkëlqim flokëve dhe volum mjaft të konsiderueshëm. Si përfundim, në vend të përdorimit të ushqimeve të shpejta apo pijeve të gazduara, të cilat fryejnë stomakun apo mbahen në kushte jo të përshtatshme, si për shembull ekspozimi në diell, përdorni çdo mëngjes fruta të freskëta ose të shtrydhura, të cilat të ruajnë shëndetin tuaj. Mirpo, këto informacione nuk kanë për qëllim të zëvendësojnë ilaçet e përshkruara nga mjeku. Para se të provoni këto receta të mjekësisë alternative, ne ju sugjerojmë që të këshilloheni më parë me mjekun tuaj. Nëse doni të dëgjoni video tona që ne postojmë çdo ditë, kliko subscribe. Juftojmë gjithashtu të bëni like në video tona nëse i keni dëgjuar dhe pëlqyer ato. Faleminderit që e patë videon tonë. Shpërndajni këtë video në profilin tuaj në mënyrë që të informohen edhe shokët tuaj.
Faleminderit.